se vem, mos zonin e hapësirë, së duhur avokatve, po dhe vizitat e familjarëve, të gjitha këto po i vazhdit dhe po i bën me arsytimin që të relativizoj angazhimet në luftën e fundit ndodhur në Kosovë, mes atyre cilët janë të burgosur me të drejtë në Republikën e Kosovës, që janë angazhuar për krimet të prekshme, të vrejshme dhe për cilët ka dëshmi dhe dëshmitarë. Dhe ky është synim interesant. Tani, në vend që të angazhoj Kosova për çështjen e lirimit të këtyre të arrestuarve, në vend që të kishte një bërtim në Bruxelles për këtë çështje, për arsye se kontrolli që duhet bëhet edhe kjo çështje që diskutohet për faktin që shumë qytetarë cilët të mos jetojnë në diasporë dhe kalojnë përmes Serbisë, janë rregullisht në shënjestër të mundësisë për të arrestuar. Ishte një vendim i drejtë për drejtë i ministrit të punëve të brendshme të Serbisë, zëvendëskryeministit Ivica Dačić, që vetë kishte dhënë vendim që të ndodhte arrestimi i fundit i një të prezentuar si ish pjesëtar i UÇK-s në betejën e Koshorës, dhe se këto janë veprime të prekshme, pra Serbia nuk po kërcënon me fjalë, po vepron drejt për drejt. Unë këto ditë pata rastin me pa një, që është shumë interesant, një rekomandim të diplomatit tonë në zyren dërlisë në Beograd, Fatmir Haxholli, cili i bën qeverisë të Republikës Kosovës, i japë si me thonë 5 rekomandime ndërtosh që të shikohet maksimalisht çështja e mundësisë alternative në një formë ose tjetër të udhëtimit të qytetarëve atje, paralelisht saj të kërkohet të gjithëve të cilët janë të angazhuar në institucione të veçanta në Republikën e Kosovës që të kenë kujdes për pasojtë mos maksimalisht mos kalojnë përmes Serbisë, dhe kjo po bëhet tani tema ose çështja e cila rëndon këto raporte edhe më shumë, dhe sidomos me Ivica Dačićin që e ka në praktikën e tij bëj këtë çështje. Dhe në anën tjetër e kemi një kërcënim pas sens se gjëja presidenti Aleksandar Vučić nëse futet në territorin e Kosovës pa marrë leje, ai do të arrestohet. Unë nuk kam pa që ka ndodhur ndonjëherë ndonjë situatë, po flasim për situatat ose momente të rregullta, që të ketë hyrë në Kosovë ndonjë zyrtar me peshë nalt, po flasim në mënyrë të thënë jo zyrtare në Republikën e Kosovës, por pa marrë leje përmes zyres ndërlidhjes të Serbisë në Kosovë. Dhe ky ishte një si më thon një fjalor që nuk është që i ndihmoi shumë ose që mund t'i ndihmoi çështjet që cilat kanë shumë më shumë rëndësi, siç është çështja e të burgosurve në Serbi që po ndodh tani dhe që unë këndrej që do të duhet të ishte shqetësim edhe për Republikën e Kosovës, për qeverinë e saj, dhe të